Mirë të hapësirë të intervistës, do të flasim në fakt sa i përket zhvillimeve që pason kështu edhe lufta që zhvillohet në Ukrainë nga Rusia, por për të ndalur edhe më gjërësisht, ndoshta edhe në ato vende aleate apo ndimse sa i përket Ukrainës dhe çfarë do të sjellë ndoshta paqja më vonë në vendet Ballkanit apo edhe më gjërë. Me mua në studio është bashkuar kolegu Lavdrim Lita, sikundër edhe drejtues i Faktor.al. Faleminderit që jeni në studio për të zhvilluar këtë bisedë së bashku, meqense kemi dhënë fokusin pikërisht një ngjarje të tillë që vjen që prej një viti e pak muaj. 15 muaj. Dhe në fakt së fundmi unë doja ndalesha pikërisht në ngjarjen e fundit në Ukrainë, kur Rusia ka kryer një seri sulmesh me dron në qytetin Ukrainas. Dhe shumica e tyre janë zbrapsur në fakt nga mbrojtja ajrore e Ukrainës. Si paraqitet situata në atë se çfarë ju keni ndjekur si gazetar më gjërësisht? Sulmet janë pjesë e një logjike të ushtrisë ruse për të vonuar sa më shumë kundër ofensivën e pritshme Ukrainës e drejt zonave të pushtuara nga ana e Rusisë. Pritet që koha të mbajë mirë dhe terreni të thahet për shkak se betejë e ardhshme e pritshme do jetë me tanke, ku Ukraina ka siguruar nga vendet perëndimore si Gjermania, SHBA dhe shumë vendet tjera, apo Franca, tanke Leopard, Abrams, pra tanke të motorizuara që janë shumë të domosdoshme në një territor shumë të gjerë të Ukrainës dhe betejat do të zhvillohet në terenet të thata, sepse pritet që të pushojnë shirat dhe toka të thahet, sepse duhet të dini që një tank ka peshë rreth 6 ton dhe nuk mund të ecë apo të uthojnë në përbaltën e shirave të Ukrainës që duhet thënë janë shumë të mëdha. Megjithatë, Ukraina ka arritur të siguroj deri më sot 8 brigada për të bërë kundër ofensivën dhe ka mobilizuar rreth 400.000 ushtarë për të bërë këtë kundër ofensivën për të rimarë territorin e saj, sepse Rusia disponon aktualisht të pushtuar rreth 20% të territorit e saj. Jo vetëm zonën e Luhansk dhe Donetsk, por edhe Shaporisia, Kherson, Kharkiv, një pjesë e Kharkivit që janë të pushtuar nga ushtria ruse dhe pritet që këto disa qytete të çlirohen nga kjo kundërofensivë. Dhe si pritet të jetë kjo ofensivë që nis në pranverë sikundër etat? Betejat do të jenë të përgjakshme sepse deri më sot ne kemi parë që betejat kanë qenë së pari me bombardime të qyteteve, rrafshime të lagjeve dhe zonave të ndryshme, më pas hyn komsoria me forcat tankiste, si që thamë, për të bërë ato betejen lagje me lagje, derë me derë, dhe duke jushmangur dhe një fenomeni që pëndodhë në këtë luftë, si që është minimi teritorit nga ushtria ruse, të cilat lëshojnë këto minat flutur që janë sa një gotë dhe i hedhin në një teritor shumë të madhë për të ngadalësuar, si themë, marshimin e forcave ukrainase. Dhe duke folur pak sa edhe për ndihmën, unë e përmenda më herët, janë disa shtete, tash më dihet, për ndihmën që i kanë dhënë Ukrainës, dhe ato ndihma ushtarake, cilat janë përgjigjur, sa i përket SHBA-s, çfarë roli ka luajtur? Sepse është një nga vendet në fakt që ka dërguar deri më tani 37 armë që prej nisjes së luftës, pra si pjesë e paketave të ndihmave ushtarake dhe së fundmi do dërgojë edhe 300 milion dollar, po. Po, janë sisteme armësh, për shembull ata kanë dërguar një sistem shumë të sofistikuar të baterisë kundërajrore që quhet Patriot, që nuk lejon forcat ajrore ruse të afrohen Kievit apo strukturave civile, sepse këto raketa antiaerore arrin të mzbrapsin pjesën më të madhe të këtyre sulmeve. Kanë marrë sistemet HIMARS, që janë topa 152 mm, pra që mund të arrin goditje deri në 30 km distancë, pra që lojnë këtu e në durës, për dhe një distancë të përafërt, pra nuk e shikojnë fare targetin, por me GPS arrin të orientohen duke lëshuar dronët për para në teritorë, gjenë koordinatat me GPS dhe sistemi HIMARS e qëllon prej 30 km, ndoshta dhe 25 km, pra këtu e në Kavaj, po themi.
Dhe nëse nuk do t'ishte në këndë vështrimin tuaj, nëse nuk do t'ishte kjo ndime dhën nga shtetet qoftë aleate, po ata cilët e kanë ndimuar Ukrainë, nësa e vështirë do t'ishte edhe përballja me Rusinë? Dëgjoni, se po flasim për armë dhe mjetet të sofistikuara që janë ofruar. Ndihma që i ka dhënë SHBA apo komuniteti ndërkombëtar dhe vetë NATO Ukrainës ka qenë, se them, e domosdoshme edhe për të ngadalësuar këtë agresivitetin rus, jo vetëm për Ukrainën, por edhe për vendet baltike, sepse një nga motivet për që është deklaruar për të sulmuar Ukrainën ka qenë që Ukraina keq trajtonte minorancën rusisht folse në zonën e Donetskit. Por, këto minorancë ekzistojnë dhe në Estoni, në Letoni, pra në vendet baltike, apo në vetë në Poloni, kur duke ngritur një pretendim të tillë, ju mund t'i pushtoni, pra, sepse mund thoni që mund krijoni situata dhe mund t'jenë të keq trajtuara. Megjithatë, ndihma e komunitetit ndërkombëtar për Ukrainën nuk ka qenë vetëm ushtarake, ka qenë dhe diplomatike. Ju e dini, edhe Shqipëria ka marrë pjesë në OKB me një sër rezolutash për të dënuar Rusin, e cila edhe për mendimin tim po kryen krime, lufte, për cilët akuzohet dhe leadershipi aktualisht i Rusis, zoti Putin dhe të tjerë, por Shqipëria për shembull është bashkë pendbajtëse në disa rezoluta bashkë me SHBA-n apo me vendet tjera, për korridore humanitare, për të dënuar sulme ndaj civilve, pra është dhe një suport diplomatik, jo vetëm ushtarak që ju bëhet Ukrainës në këtë rast, sepse Ukraina është një vend i pavarur dhe është i cënuar me një agresion të pa provokuar. Ukraina nuk e ka provokuar Rusin që ajo ta pushton të këtë agresion. Dhe në 5 muajt e fundit, vetëm në Bakhmut janë vrarë më shumë se 20.000 luftëtarë rusë. Është një raport që është nxjerrë së fundmi. Ju përmendët ndoshta edhe rolin e Shqipërisë, por edhe vendeve të tjera, po sa i përket perëndimit. Një tjetër pikë le ta quajmë kyçe dhe e rëndësishme për këtë agresion mes dy vendeve, sikundër edhe sankcionet që ndoshta janë ndërmarrë kundrejt Rusisë, sa kanë vlerësuar dhe çfarë ndikimi kanë pasur? Do i përgjigjem dy momente. Për Bakhmutin është një betejë në një qytet ku aktualisht vlerësohet se kanë vdekur rreth 20.000 njerëz dhe është një qytet për nga ana strategjike për Ukrainën nuk është aq strategjike. Por, presidenti Zelenski i Ukrainës ka thënë që kjo është një betejë për ne, sepse po e hoqëm këtë barrierën, ata mund të shtyhen dhe më tej, por nuk është ushtria ruse e cila po lufton në Bakhmut. Në fakt, po luftojnë 20.000 mercenarët e Wagner të Prigozhinit, të cilët kanë marrë, super gjiro në Ukrainë dhe lideri tyre po konkuron, në mënyrë shumë agresive dhe ushtrinë ruse, e cila në fakt ka zbritur pak më poshtë në Avdika apo në Soledar, duke mbrojtur zonën e rajonin e Zhaporisjas. Pra, nuk po bashkëpunon me Wagner, janë dy ushtri ruse, njëra mercenarë private dhe tjetra shtetërore, që po konkurojnë një territor të Ukrainës dhe shpesher ka dhe fërkime, madje ka dhe atentate në Moskë, kundrejt zyrtarve apo mbështetësve të dy palëve, siç ishte blogeri që u vra para një muaj Tatarski, që ishte një bloger afër Prigozhinit dhe mendohet që është eliminuar nga shtabi përgjithshëm rus sepse i kritikonte. Kurse për sankcionet duhet thënë që nuk kanë qenë dhe aq efektive siç mund të mendohej sepse Rusia ka arritur ti parashikoj një pjesë shumë të madhe dhe asetin e saj strategjik për të financuar luftën që janë gazi dhe nafta, ajo ka rritur të ashes në tregje tjera, me çmim pak më të ullët, për shembull në Kinë, apo në Indi, por ka rritur të ashes dhe në këtë mënyrë mund të financoj luftën. Përsa i përket gazit, në Europë akoma ka shitje gazi ruse, por në perspektiv mendohet që mund të ketë për shkak të sankcioneve efekte ekonomike mbi GDP-n ruse, që kuantifikohet për shkak për naftën dhe gazin rreth 30% të GDP-s, pra është diçka konsistente në të. Megjithatë, sa i përket ndoshta edhe mbështetjes që i është dhënë Ukrainës, sikundër e përmendëm, janë
shumë shtete në botë të cilët kanë ofruar ndihmë dhe mbështetje, jo vetëm financiare. Nga ana tjetër kemi edhe disa vende që në një farë forme mund të jenë ndoshta aleate të Rusisë apo mbështetëse të politikave ruse, që ne mund t'i njohim. Sa ka ndikuar kjo edhe tek fuqizimi i Rusisë në këtë ofensiv kundrejt Ukrainës? Çfarë ndikimi ka pasur? Ose marrëdhëniet që ato kanë pasur dhe më herë? I vetmi vend i NATO-s i cili ka pasur një luhatje kundrejt politikës agresive të Rusisë, ka qenë Hungaria, e kryeministrit Viktor Orban, e cili her pas herë ka ndarë, se them, Rusinë si shtet nga leadershipi nga Putini, dhe shpesh herë ka qenë, i ka shkelur syrin, se them, leadershipit Kremlinin për një politik me dy standarde, kurse pothuajse të gjithë vendet e tjera, si të vendeve, si them, të vendeve Baltikut që janë direkt rrezikuar, apo vende si Bulgaria, Rumania, që janë kufitare me Ukrainën, shikojnë, apo me Rusinë përmes Moldavisë, siç është Rumania, kanë qenë tejet të vëmendshme, sepse mund të ketë një efekt domino për territorin e tyre, dhe aktualisht vetë Shqipëria ka dërguar një kompani në Bulgari, pra është prezente në sipas kërkesave të NATO-s që të dislokojnë trupa për të bërë një formë detante që Rusia këtë agresivitet mos ta shtrijë dhe drejt vendeve të NATO-s, sepse agresioni një vendi i NATO-s do të thotë hyrje në luftë të 30 vendeve tjera në mënyrë automatike përmes aktivizimit të nenit 5 të traktatit të Atlantës Veri Atlantikut. Po. Dhe nga ana tjetër, gjykata ndërkombëtare penale në Hag ka lëshuar një urdhër arresti për presidentin rus, ku akuzon këtë të fundit për krime lufte në Ukrainë, sikundër juaj përmendët pak më herët, dhe rrezikon të arrestohet nëse shkel, pra, në çdo vend që është nën juridiksionin e gjykatës ndërkombëtare penale. Mos gaboj, janë 123 vende në botë që nuk lejojnë hyrjen e zotit Putin. Çfarë rezultati do të ketë një hetim i tillë nga ana e gjykatës së Hagës, sikundër Moska është shprehur se nuk e njeh juridiksionin e gjykatës? Duhet të thënë që akt akuza është ngritur, pra është ngritur mbi bazën një marrje të dëshmive, fakteve, provave që janë gjetur në territor. Ne tashmë dimë dhe nga informacionet të terrenit që janë bërë shpërngulje të mëdha masive të popullsisë në zonat e pushtuara ruse, po them në Kherson, në Mariupol apo në si them në Zaporizhia, dhe aktualisht ne kemi edhe mijëra fëmijë të cilët janë marrë nga nënat, nga familjet ukrainase dhe janë dërguar në Mos në kampe riedukimi. Madje ka informacione që një pjesë e këtyre fëmijëve janë riadaptuar në familje ruse për të rusifikuar, dhe kjo përbën një krim lufte, si që ka përcaktuar edhe gjykata ndërkombëtare, sepse një nga këta akuzat është për dëbimin dhe marrjen peng e këtyre fëmijëve dhe riadoptimin për familjet ruse. Dhe nuk po flasim për numra shumë të pak, po flasim për 10.000 fëmijë të cilët janë marrë nga familjet e tyre në zonët e pushtuara dhe janë deportuar në Rusi, në Moskë, pjesë më e madhe, ku sipas tyre ata do të riedukohen. Por kjo nuk fakt do të thotë lavash truri apo trauma të tjera të mëdha. Dhe një nga këta akuzat është kjo, për të cilët ai akuzohet për krime lufte. Dhe thash edhe pak më parë, një pjesë e madhe e viktimave civile që ndodhin në zonat e pushtuara janë për shkak të minimit të territoreve të ndryshme. Ne kemi parë këtë edhe në Kosovë gjatë 99-s, pra kur ushtria serbe hyri në territorin e Kosovës duke bërë një shpopullim masiv të popullatës, duke dërguar një pjesën në Maqedoni apo në Kosovë, duke kryer krime lufte nëse e quajmë. Absolutisht, dhe duke dashur të ngadalsojnë hyrjen e trupave të NATO-s në Kosovë, ata minuan territore të shumë të mëdha dhe shpeshherë ne dëgjojmë lajme për shpërthime nga këto minat. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në këto zonat e pushtuara, ku këto minat, si thash, flutur, qëllohen me top, rreth disa kilometra, hidhen në territor dhe ata janë si gota, janë si gjërat metalike që
sa po i vendorën, ata mund të shpërthejnë. Shumë fëmije dhe shumë civil kanë vdekur në Ukrainë, por këto nuk janë lajme, sepse lajmet janë raketat që ne dëgjojmë, apo tanket që blien Leopard, por në vërtet, ekziston dhe një pjesë humanitare dhe çnjerëzore që ndodh në këtë luftë, siç ndodh në të gjitha luftrat në fakt. Po, dhe ndërkohë së fundmi, Kremlini ka akuzuar Ukrainën për një atentat me dron ndaj presidentit Putin, duke e quajtur një akt terrorist planifikuar, sa e ndez më shumë konfliktin një gjë e tillë, edhe këto deklarata, se të paktën Ukraina nuk ka reaguar për këtë akt. Ka reaguar duke u distancuar, në sensin që nuk e ka marrë për si. Nuk e kemi marrë në këtë, kjo është pak misterioze, sepse Ukraina dhe vetë Rusia kanë qenë pak të vëmendshme, si them, të kujdesshme për të mos vrarë leadershipet respektive. Nëse kjo ndodhi, për shembull, ishte një logjik që mund të ndodhte javën e parë, pra me dekapitimin e qeverisë ruse, apo tani pas 15 muajsh nuk besoj që Ukraina do kishte aq aftësi ushtarake apo aq, si them, e guximshme pa marë parasysh kërkesën, miratimin edhe të vendeve si SBA apo vendeve tjera për të sulmuar leadershipin e Moskës, sepse ne duhet kuptojnë, kur ju sulmoni një leadership të një vendi që ka armë nukleare apo armë atomike, është një gjë shumë serioze dhe vende si Ukraina nuk mund të merrin. Me gjasa, ajo mund të jetë thjesht një provokim i qarqeve të brëndshme ruse, sepse ne kemi parë her pas here atentate terroriste brenda ruse nga këto lëvizjet republikane patriotike të deklaruar që janë lëvizje të brendshme rebele kundër leadershipit të Putinit që kanë bërë disa atentate, madje kanë ekzekutuar dhe vajzën e një filozofi Duginit që është një nga ideologët e kryesor të luftës dhe të Putinit, që atëherë ju tha se e kishte organizuar Ukraina, por rezultoi që ishte një atentat i brëndshëm, pra nga grupe rebele të brëndshme që duan, se them, të dëgjohen nga Kremlini dhe të thonë që ne nuk jemi për luftën në Ukrainë, sepse ka edhe një pjesë shumë të madhe fetare ortodokse brenda Rusisë, e cila nuk e pranon, se them, sulmin ndaj vëllezërve tyre, siç i cilësojnë ata Ukraina, sepse Ukraina është, se them, janë ortodoks dhe ka, se them, këto fyrkime edhe brenda dy vendeve. Dhe si mund të arrihet të vendoset paqja, ndoshta, jo vetëm mes dy vendeve, por mos harrojmë dhe destabilizimin që është bërë qoftë në rajon apo në mbar botën, ekonomiko-politike, flasim në këtë rast. Si mund të marri fund një gjë e tillë, duke pasur edhe fuqinë e vendeve aleate? Mendoj që për momentin e vetme gjë e mundshme që mund të arrihet, do të ishte një armpushim, pra një ngrirje të situatës në terren, dhe kjo besoj do të jetë perspektiva brenda këtij viti. Plani paqes që propozoi presidenti kinez Xi Jinping me 10 pika në 5 prej tyre ishin të pranueshme për Ukrainën, por në një pikë siç ishte pika 6 për shembull, që deklaroi që lufta duhet të ngrinte në këto momente, pra kur Rusia ka zaptuar 20% të territorit të Ukrainës dhe mbi bazën e kësaj të bëhet një marrëveshje. Pra një marrëveshje paqe. Kjo është e papranueshme për Ukrainën dhe për SBA dhe për vende tjera që nuk tolerojnë këto thyrje të suverenitetit territorial të një vendi tjetër në mënyrë të paprovokuar siç ishte ky rast, sepse ajo mund të merret bazë edhe për si them, për sulme të tjera, për si them, për veprime të tjera armisore ndaj vendeve që janë antare të OKB-s. Besoj që në logjikën afat shkurtër, afat mesme, do të shkohet drejt një armpushimi, por kjo do të varet shumë edhe nga kundërofensiva, siç thash, e Ukrainës, e cila, siç ndodhi edhe, se kjo është kundërofensiva e dytë, sepse në kundërofensivën e parë ata patën shumë sukses, ku morën disa qytete si Kherson apo Kharkiv, pra dy qytetet më të mëdha. Mendoj që kësaj rralle, nëse ata arrin edhe një herë tjetër një sukses, pra duke kontroluar, ata synojnë këtë rajonin e Zaporizhia, që është një zonë shumë interesante nga pikpamje ekonomike, sepse aty janë fabrikat e çelikut, këto koncentratet për bujësinë, sepse Ukraina
eksporton jo vetëm grur dhe drithra siç e dim, por e eksporton dhe çelik, pra materiale të çelikut, por edhe se them ure etj. Që janë këto materialet për bujësinë. Pra, kjo është e zona ku ka më shumë interes Ukraina të rimar sa më shpet, edhe për të krijuar një stabilitet të saj brenda financiar, sepse lufta e ka pothuajse ka shkatruar ekonominë Ukrainës, e cila financohet, duhet thënë, në pjesë më të madhe nga FMN-ja dhe nga bankat europiane që japin kredi edhe një pjesë të madhe grante. Qartë, unë të falenderoj që ishe në studio për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit.